çdo provë. Në çdo provë jam vërtet shumë e lumtur që jam. Elia, bashkuesja. Flasim pak për rolin tënd. Kam përshtypjen që personazhi yt të quhet Roza, Roza. Roza. Roza është një skllave apo jo? Jo. Jo, jo, Roza, po. Se unë nuk e di sa mund të zbuloj, megjithatë pak a shumë Roza është një partizane, e cila ka lindur një foshnjë në mal dhe pas luftës zhvillohen edhe ngjarjet. Në vitin 1945, ajo vjen në këtë shtëpi, e cila është shtëpia e kësaj familje dhe shtëpia e shumë mistereve aty brenda. Mamaja e saj ka qenë dikur shërbëtore në këtë shtëpi. Dhe pse e konsideron Rozën si një sklave? Domethënë çfarë i mungon? Nuk ka liri, nuk ka mundësi shumë të vështirë, nga që nuk e njeh babain e saj. Domethënë mamaja e Rozës bashkë me Rozën bebe janë nxjerrë nga kjo shtëpi kur Roza ishte 2 ditëshe. Dhe Roza ka përjetuar edhe një dramë jetësore, mund të themi, sepse që 6 vjeç ka patur një problem shumë të madh me këmbët, morthi dhe ka, domethënë, ka patur jetë të vështirë. Dhe dëshiron që për foshnjën e saj, që është lindur në mal, në kushte gjithashtu shumë të vështira, e ardhmja të jetë më e mirë dhe është gati që të luftoj me mishëm e shpirt që ta bëj realitet këtë. Domethënë është një nën e sakrificës, si thuash. E qartë, pse, në më dhënë, jetojmë në një kohë kur të përmendësh fjalën sklav, është tingëllon pak çuditshëm. Por në fakt, me sa duket, zgjedhjet e saj janë të gjitha një sakrificë për hir të fëmijës, apo jo? Po, të punosh si shërbëtore diku dhe të mos arrish të shkollohesh edhe të kesh një periudhë shumë të vështirë jetese, ashtu si Monika që ka qenë shërbëtore te kjo shtëpi, mamaja e Rozës ka qenë shërbëtore. Ajo ka patur një lidhje me vllajin e Karolinës, zonjën e shtëpisë e cila e nxjerr jashtë, pikërisht sepse ajo ka një fëmijë me të vllajin, gjithë sekreti këtu është. Por gjatë kohës së zhvillimit të ngjarjeve, kjo vajzë rritet, Roza bëhet 27 vjeç, ka lindur të fëmijë në mal, etj. Para peripecitë e jetës dhe zgjedh pikërisht këtë shtëpi. Është thirrja e gjakut, e kam quajtur, që është shumë e vështirë t'i largohemi. Ne do shkojmë tek rrënjët tona pa e ditur nganjëherë. Dhe këtu fillon pastaj gjithë intriga. Roza nuk e di se ka shkuar te e njëjta që babai i saj është pikërisht djali i kësaj familje. Dhe gjatë gjithë pjesës zbulohet, jemi në përpjekje për ta zbuluar këtë gjë. E qartë. Po ndërkohë vajza jote është edhe Luiza Giovanni, jo vetëm Luka Muja, pra dalin dy vajza përgjatë rrugës. Po. Por foshnjën të parën, domethënë Mashën, e ka lindur në mal. Po. Dhe ka një marrëdhënie të komplikuar me bashkëshortin, pasi ai vë shumë pikpyetje në lindjen e kësaj vajze në mal. Dyshohet për një gjeneral. Për një gjeneral që mund të jetë babai i fëmijës, dhe më thënë, Rozës nuk i ndajnë, si thua, peripecitë, edhe mbas sakrificave dhe luftës dhe çdo gjë, duhet bashkëjetoj me këtë dyshim në jetën e saj, deri në fundë.